Jemi kthyer tash pastorës për arsyre bashkë me neve kemi Fatonin. Faton, çysh je? What's up? Gjithë kemi video tua. What's up fam? Ja, çashtu e nisi çdo herë videot e mia i kom. What's up fam? Po ne që jena marrë vesh për qatë marketingun tash. Ah, po, okay. Parët. Këna për marketing po, vloggerat. Parët. Faton. Ok, urna. Family... Qush, ja ke lanë amë në fansave tu? Ja kom lanë tim edhe me PH është. Family, amë me PH, për shkak se... unë e kom PH. Dhe me Patoni, e kom nicknamin në përjetët sociale, edhe në YouTube, Instagram, Facebook, edhe ky emër ka ardhë spontanisht, shumë herët njerë vlaj ma ka qelë një Instagram edhe s'kishte Faton Li, edhe tha, Faton Islami, s'ka Li. Faton Islami në theshta, s'ka Li. Hajde PH, hajde 2 oja, se nda dhe dol Fatoni ajo. E tash, unë mendej se që ajo PH-ja, te une është ajo që më identifikon mu. Edhe thash, pe bojna edhe gengit, ja bojna emrin... Family. Family me PH. Me PH. Qajo. Edhe, që sa vjetë tu kam bu sër që je aktiv kështu në YouTube dhe që je YouTuber? Valahi, ba e gjitë vjetë. Jo, YouTube-in e kom qelë 2014. 4 vjetë jë mbohë me YouTube, ama kom pauzu, ja kom njësë prapë, kom pauzu, ja kom njësë prapë. E këshu që ja kom njësë edhe nuk kom pauzu mo, o kon 2016, këshu që jë mbohë 2 vjetë, kanë kalu 2 vjetë. Kanë kalu 2 vjetë që je super aktiv, dhe më thonë në gjithdo ditë, a që shukë gjithdo 2-3 ditë, veç që je aktiv me video në YouTube. Po më ndohë në një afë, më në kape, po më publiku diçka, se ka njëherë edhe ti e dini dhe jo e dini se fjenë ka një koku ke kriz për kreativitet. Edhe nuk je, okej. Sa video të ka vësë, tash këtu komplet në grup? 300 milion? Jo, ma pak. 265 milion. Jo, të të këshirë për serios e fashë. Jo, për një me thonë drejten, ka shumë youtubera që kanë për një vjetë kanë ka 3.000 video, ka 2.000 video, që është 3 video në ditë me i postu. Ama jo, une, fillim kërja kom njësë, kom dashë që ma shumë me pas kualitet, edhe mos për postu shumë shpesh, edhe kom postu shumë rallë. Edhe më thonë, kanë shku një vjetë e gjysë, kom pas vetëm 20 video, që më thonë shumë pak. Ka një në mujtë, për bjenë, që ka një dy në mujtë. Edhe kohët e fundit, ja kom njësë super aktiv, edhe tash që më bodi unë 56-60 video. Që prapo shpak, kur krahasom youtuberat që kanë 1.000, 2.000, unë shumë pak video, ama me subscribers... Je shumë pak. Je prej youtuberave ma të mdhej, është që pëfalsë, për më thonë. Ja. Edhe sa është e vështirë me mbajt, dhe më thonë, gjitha ta subscribers të knasë. I ki përmbi 50.000 subscribers, që jenë, dhe më thonë, veç kështu, direkt me ty, plus tjerë në përrejtës sociali, kështu e në kasë që janë. Sa është e vështirë për ty? Qështë e ki një ditë të ndërë? Për mu, personalisht, bashkë si Fatoni që është prej tetove një youtuber, është shumë e vështirë, se ne tetoves, folim ndryshe, kena subscribers edhe prej Shqipnije, dalon gjuha, Kosovë, Maqedoni, Shqipni. E tash, kur foli une, mundona me fol pasër Shqip, ama unë njëmi tetoves, edhe ato foret Shqip, së më vinë... Ka njerë të të varë që më vjen me folë. E kur po folisht të të varë që këto të Kosovës, po qartën. Pse më folë të të varë që? Ja, me më snajsim këtë e kallë, që ne të folim të të varë që. Qo i të varë? Okej. Kur po folë Kosovës, ato të Tetovës, po qartën. Pse po folë Kosovës, ti e i Tetovës? Shumë rëndë, për një me. Unë të tjesh për i Tetovës, shumë rëndë, tjesh youtuber. Êshtë shumë... Po më thë Sa po mjen nga Andrej? Pitetove. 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 Po, vla. E ki kozat fështirë, dhe me thonë, asa nej, as kënej, ma shumë anej se kënej, kënej, okej. Ma mira ta se na. Ma nëzët jashtë sëftot. Po. Hej, po folim pak për këto nxarës e fundit në për vloga, do të dhe në YouTube, përdu me folë, për vlogerat. Ka shumë vlogerat tash shqiptarë, që dhe cia ka njëzme, më marrë me vloga, edhe ndashta që jenë të mëndu që është shumë letë, edhe ma ndhej pianistën edhe nuk e din që a vlogat. Ti ke bu një disë që bu këgja modhe në atë komunitetin e vlogerave. Oke. Pse qysh ka erdha i disë? Oke. Vishpa, ja keni njëzë dhe me dhona dhe jo si kur muzika, artista tonë. Repera. Po, desha me ndërhyj pak se kur the e shumë vlogera jam bo.
Me thon drejtën kohët e fundit, muajin e fundit ose dy muajt e fundit për nimet si këpur dhe jon të dal vlogera. Tash para do ditëve pashë dhe njëoni në Capital T të bëj vloga. A e njihni? Po. Po, Capital. Për nimet? Okej. Hey. Ju shundive kur e pove edhe Capital T janë vlog. Me thon drejtën shumë jam gëzu për shkak se kena kanë ndarë këtu problem se njerëzit nuk e kuptojnë çfarë është vlogi. Edhe ç'a bë me ditën ditën. Aty e kallzon, shkoj këtu, ha bukën jo kë. Ç'ajo është vlogi? Edhe tash kur e bën Capital T, më shumë është e ka audiencë të madhe, edhe është të informojë njerëz se çka është vlogi. Edhe ç'ajo është shumë e mirë. A të ka bëu ti pak ashtu në atë aspektin konkurrencë vlogu i Capitalit? Jo, Capital T tash ka bërë 3, 4, zot çdo ditë. Po, çdo weekend është vlog. Ha? Se di, as pak, s'besoj se unë kom material tjetër, unë e kom ndryshe, natyrë, po, po. Edhe unë të thomë, ma shumë jam gëzu se sa që më ka artë nëjse në gjelozi, jo, s'ka. Okay, super. Po, tash përfurim për vlogerat tjerë, jo Capital T, pelajmë Capital T, okay. Mara, saj është artist, ma shumë okay. Se vloger. Po. Përfurim me vlogerat tjerë, qysh është komunitetit vlogerat? Kena shumë pak kontakt me njëni tjetrin, edhe kjo është negativiteti jonë. Se? Po, çepse, muj me të asjeru këtë problemin, si jo. Këto që janë muzikë, shumë malet e kanë me bo collabs me njëni tjetrin, me bashkëpunu, për shkak se edhe fitimet janë shumë të mëdhaja. Okay. Do me thonë, një kongë me bashkëpunu, ato ndështë të mundën me hargju shumë 2.000 euro, po so problem kur 3.000 euro i nxerë për një natë. Okay. E tash, të vlogerat, fitimi është shumë i ullët. Edhe, ka një herë është shumë shpenzim, shumë prej tetove me shku deri Mitrovica dhe me bo një bashkëpunim me Nikon, ose dikush prej Mitrovica me artë tetov me bo një bashkëpunim, se qyshet në qysh. Nuk paguhet. Okay. Edhe, edhe që kjo është për shkak se nga ka kushtu mos me bo shumë bashkëpunime, nga ka kushtu që se nga shumica e vlogerave, unë shumica jonë kreativ, edhe me sa kom po kanë materiale shumë të mira, video shumë të mira, edhe shumë ma shumë e kishim avancu YouTube-in shqiptar nëse kishim pas edhe bashkëpunime, po fatkeqësisht kjo nuk është ndodhur. Nuk është ndodhur. Kjo nuk është ndodhur. A ka një arsye tjetër përveç se domethënë nuk paguhet? Okej. E di ku jena të shku, të distraki. distraki nuk është që jo është kushtu krejt YouTuberave, po... Ok, po në des... Ja, okej. Edhe, ai, du me thonë, disë ka qenë koza përfshirës. Përfshirës. A jetë këpru, ashtë dhe... Po. Pum. Edhe ka dhejtë koza. Tash, artist, përme, muzikë nuk bënë, po ka dojnë projekt shumë i mirë. Po mërejtë, ashtë atë të tim kreative ka qenë shumë i mirë. Okej. Okay. Edhe... e tash... Po bom gati, më përgjitë. Hajde, bëmë gati. E gati. Disi... Kamerat, ajna të kamerat, po. Ashtu. Disi jo konë shumë gjithë përfshirës, për shkak se unë në gjdo projekt që e bëj, në qofë muzikë, që është konë hera parë, në qofë parodi, lom, e din, në qofë edhe skeqe, unë mundohë maksimum me përfshi artë, me përfshi elemente artistike. Po. Edhe në disë, konë përfshi elemente artistike, krahasime, metafora, edhe për qatë nuk ka kuptu shumë mirë edhe o marë gjithë përfshirës. Okay. Edhe u qunë, youtuberat, të mbo, distreka, për një aftë, 2-3-4 distreka, gjithë kush bëjtë distreka, di veç faton, qunë me nonës edhe një distreka, hajde, për qunë edhe një distreka, tu janë istu, unë isi fero edhe unë krejtë që pëm gjurë me mbo, po dhe, edhe për një me u bëmë për shtë salë, po... Në kalëzën historin, pak. Qka qysh erdh ideja për des? Ja, okej. Okay. Vlogera, ka bu des. Ka erdh ideja, a ka qena i kurset, ka fytu i par, apo thjesht qarë s'ke punë? Njerë për janisi me një fjali ku do të me thonë se YouTube është një mega show. Edhe është, dhe me, above all, it's entertainment. Do me thonë, me ju dhonë njerëzve me shiku. Okay. Me i bo njerëzve me më interesu. Aha. Po, vetë për këtë fakt nuk mundë me thonë që kjo dramat që ka ndodhë është fake. A është fake a ju? Ta shpi... Jo, nuk është fake. A është... keni bo me shëllim YouTube-a se a qa jeni YouTube-a? Jo, jo, nuk është fake. Nuk është fake, është reale. Okay. Po, na privatisht kena pas problem, edhe unë me një video e kom sqaru. Kena pas problem
edhe jena mundu me zgjidh, së ne kena zgjidh, edhe mas nej, thjesht kena ra dakord që me bo publik qatë problemin privat që e kena, se fundja, nasi youtubera e kalzojnë vetën tonë në... Po, publiku e den krejt mu. Qka anë, qka bën krejt. Përderisa jena vlogera, po. E përderisa unë në privat, kështu, në privat e kom qatë problem, edhe pse jo me shprej edhe në publik, kur që ajo është që ka ndohet. Mm-hmm. Edhe nuk jom, që unë shumë letë ko mund të thesh me dalë me një video dhe me thonë që ky ky më ka bo kështu, qaj më ka bo kështu, edhe është bo kjo që është bo, po jo. Ti është kom dalë me një diss track, prap të u bazu të ajo që më konë artist, diçka artistike. Okej, okay. E tash një pyetje tjetër. Që ky diss që ja ki kushtu ti ati, ose kujdo, ata ka këthy disën. Po. Se mas e tregove që 4-5 veta ka më bodes, një anë për që aty në 4-5 veta është sigur, garant. Jo, të dytë, shembull, dy veta, me dy veta që une e kom pas personal, bifin të dytë ma kanë këthy. Po, okay. Jo në shtje dhe tjerë që nuk kanë... Okej. Okay. They didn't belong there. Kanë zë drejtë, atë ka pëlqyna i dësë që t'ka... Ta të kanë të vërku. Atë ka pëlqyna i... Okej, nice, ka zhjë. Okej, kam pëlqy shumit sa e disave që mi kanë bo back, më kanë pëlqy, edhe shumë një ndjenë se kisha marrë asë njerë këndjenë kur dikush ta ka kushtu një kongë. Okej. Okay. Oh, ka kushtu kongë dikush. Edhe o shumë ndjenë një mirë, edhe e kje që njëjtë në kohë kur është të qafollë. Po, jo në konë të forë disat. Me të ndrejtë. Edhe tash, duhet pa tjetër me u bo reply diçka. Tash, do të reply, ke u bjenë që edhe ti ki me bo. Po. A ka ndiku në një sajnë për në njësot disa, që me rritë, në të ma shumë me i bo njështë kurios, se kush jetë edhe kush jenë blogger atje? Po. Drama, kudo që të bëhet, ndash mes reperave, ndash mes youtuberave, ndash mes dy kamermanave, në gjallë interes. Edhe në shkollë me u përla dy veta, krejt shkolla ka me folë për qatë. Po, ki për marrë me shkollë. Po, edhe... Kur je youtuber, kur je public figure, edhi o shumë lunë rol se sa shumë njerës jonë të e folë qatë sen që e bon ti. Edhe, po, është u folë në për shkolla, është u folë në Tetov, Mustivar, Prishtin, Mitrovic, në për qytetë, në Shkup. A të ke problem të për shambull që sot ke arë prej Shkupit, deri këto, a ke mendu për shambull problem në fanë, okej, mos që apë dhjën e takurë. Mos këm dhe në kosh. A është kjo, like, bife, ose kjo arë lufte, e virtuar dhe juja, edhe kështu një jetë të amon kështu, a ka rezik që te i kalon, dhe më thonë, e s'kalon situata jo? Nuk besoj, për shkak se edhe bifin që jena të e bo, është të bo ma shumë baza të entertaining. Do me thonë, jemi, ta shqip nuk di si me thonë, të e bo roast një një tjetëri. Po? Me materiale, mm-hmm. Që shme jo kalzu ndryshe. Roast? Jemi thjesht të kalzu se gabimet që i bojnë aty. Kam nevoj për roast, s'fari bje roast? Me djeg. Po? A, rolls të bjerë ashtu me... Me përgjit, në injoni. Jo, me përgjit, me bo... Me marinu. Jo, është. Me bo vishle. Po jo, që është të me kështë me ja ullë vlerën, në i... Okej, shikar. Me ullë vlerën një tjetër me dalë për mi. Siri po më thotë mu ka ca fyjë. Po, qasë, hajde, përdoj jam ka ca. Me jaftof, me ja bo baja, që është të diqka. Okej, do me thonë, është në qasi baza edhe ma shumë kur i shojnë njerës këto roastat, ma shumë keshin se sa që që i ka bo, me thonë që është të diqka. Edhe për qatë nuk është qaqë sa për mu rokë, mu përla, në isen. Êshtë luftë e mirë. E mirë. Pozitivë. Beneficial. Me benefite. Përfitime. Falemderit, kemi edhe përkthyse në këtë që. Faton, se mytë me pytje, hajde. Po, se edhe Fatoni e ka një emision në Shkup. Po, në Alisat është kjo ka një emision. Që shpë ka një emision? Mirë, ftoj edhe ty, atë e shë. A e ki letë, a e ki fështira, që shë është atë jeme pasë emision? Oshtë... Jeta është një vjetë o dy vjetë? I dyti vjetë. Që dy vjetë jemi? Realisht në televizion jom që i treti vjetë, ama jom konë me një emision tjetër. Po? Që underpre, të e emisioni jom konë thjesht partner, nuk jom konë u theqës une, a që dy vjetë jenë atë e pas emisionin tonë, bashkë me Ronin. Po, Ronin e përshëndesim shumë. Përshëndesim Ronin.
Atëherë, edhe unë e përshëndes. Është vështirë, për shkak se 2 vjet, ju jeni që ti e që 4 vjet, për ty nuk e di. Gati një vit. Edhe si duket? Ti është çish po ju shkojnë juve punë këtu? Na shumë mirë. Mira. Çto? A keni rënë, a keni lehtë? Jo, na. Çto bë praktik? Apo? Është dron, ka njerë, është letë, bo... Po më varët edhe pak edhe pi disponimet. Po këthejnë apet ka vlogu. Po këthejnë apet ka vlogu. A kime vazhdu me mbajt a njo publikun me hajgarët, me parodi? A kime sill parodi? Kur kime sill parodi? Okej. E kom nëzonë këfar të bështë. Qëkjo është pytja, ma... Këshu që se kom pritë, tash më vjenë më të shumë e dalë. Je, mo. Si që e din, dy parodi e këmë bo, një është e Rajstrefit, një është e Majkut. Po. Edhe një parodi të tretë e këmë bo, që nuk e këmë publiku. Parodia e tretë është bo në prill, ama nuk është publiku edhe nuk besoj që kena me publiku. Pse? Se dhe njëra që? Jo, është fakti se... Sa që kom hynë studio, kom... Kënu, kom repovat, kom bo këtë senet tjera, edhe shumica producenta, këngëtar, repera, tekst shkrus, më kanë thonë që më nëhu më fokusu ka muzika, zhanri trap kryesisht, alternative trap, se je shumë i mirë në atë sen. Edhe diçka tjetër që ndështë e jo nuk e dini 6 vjetë shkollë të muzikës, këmë konë që... Jo, nësë vësë në ditë qëto. Okej, do me thonë, onën teorike nuk e konë. Qëpa njësë rëmën të e konë? Klarinet. Klarinet? I kemë shu klarinetit? Po. Sa e rëndit i kemë shu? Tash... Po menon klarinet. Po dhe i, nëjë sen të për jo. Klarinetit... Se dhe posita e durve, di që ishë shumë si gitarë, ke bo. Ja, vëllaj, është kjo. Flaut. Flaut, o. Klarinetet, qështë është? Qështë? Klarinetet. Dishka... Qështë? Qështë një në burë? Tashë, të vloga, dalim të vloga. Qështë të kjo? Po. Po? Zoni, një si klarinet i jemi. Edhe pianos, i kom shu. Po, shumë pas kem shu njëre. Gitarës shumë pak, jo më nu me mësu, ama jo më shumë bazik. Edhe onën teorike e di, kryesisht. Kje bjendë që kim janë njësë muzikës? Së jom sigur, se di hala, po prej distrekut parë, feedback-i o konë shumë i mirë, për shkak se në anën muzikare, në anën e tekstit, në anën e spotit, krejt ka dalë një projekti kompletum, si me konë muzikë për një me. Edhe shumë kom pas komplimente, edhe më ka ndru mendimin, në faktën, për më thënë një muzikë. E tash, nëse e marim këtë si arsye, kjo është një arsye që jom të nguru me publiku parodinë e Dua Lipës. Që këthim të parodinë? Dua Lipa. Dua Lipa. Po, ja, Dua Lipës ja kena bo një parodinë. Edhe e kena pas plan me publiku para sa një hillit, që kur me... se... Për atë, jena 100% sigur që kish dhejës. Shumë kish dhejës ajo. Se teksti është fenomenal. Spotin që e kena mendu fenomenal. Ama... Se kena bo. Edhe, kish dhejës diçka garant të Sunny Hill-i aty kishim ujtë me konë ma figura njofshme edhe më prapasken me shku... Se ne kena bo vlog edhe se një... Po, kene qenë në vlog edhe në se një... Jo, kene bo shumë marketing të asha. Po. Fatan, kjo i bjend që ti kemi janis muzikës e kapitali vlogave. A i bjend që i kene ndru vendet? Që është diçka? Nga një vloger në këngëtar. Në këngëtar. Ama jo profesionist, diçka se dhe youtuberat amerikan shumica vlogerat kemë bo muzika. Okej. Që jonë konë shumë sukseshme, se që jonë konë edhe në Billboard. Në për Streamy Awards të jënë për social media, s'ka gajle, po Billboard jënë konë, në për Spotify këto kanë marë big charts, du të thëmë shumë naltë në për rank lista, që nuk konështë një farë barriere tabu, mi disë ti e youtuber pëse donë një hi muzikës, nuk është tabu, dishe, është bon në Amerikë,
shtete tjera dhe youtubera gjerman ka që kanë bo kong. Po mbra kush që nuk është fjalë diçka. Kur jo sot. Po. Tash jemi të bëj kët blending, jemi të bëj edhe këtu. Që kapitali të bëj vlog. Ka youtubera që kanë bo kong, jo un tjer, tash edhe un. Edhe i pari ke diss track. Okej, des nga fillojmë des i mur 4-5 disa, tash do më bëj disin tjetër. Bash jam kurioz me disin tjetër, a me përmend në emër kujna? Nuk kam e kon specifik për nëjkon, po kam e kon reply, do kam e kon përgjigje për krejt disat që mi jam bo. Edhe beso. Ai disi dytë që ka për të ardhë, krahasim me këtë parin, kjoj pari është veç 20%. Okej. Tung, shkova. Ja, ja, rrëve që atë, kështë pak. Për fund, krejt shikuzve të WhatsAppit, qysh me ta bërë subscribe në YouTube të ti? Kjo është seni, maj mirë që ka bërë dikush që më ka marrë një intervjita. Emrin e kom në YouTube, më thomë, me PHATOONI, që ku shqiptohet anglisht Fatuni, unë Faton e kom emrin, Islami i lindur, 22 qërshoj. YouTube.com/Fatuni, me PHATOONI, shkoni bëjnë e subscribe. Ishte kjo Fatoni, do shërmis, është vlogeri maj mirë shqiptar, Patoni, po më do të lezija. Patoni. Falem dirit shumë, la. Shumë falem dirit shumë.